Djerë thorës 8:44 vjeçari D.J. nga Tetova ka denoncuar se në afërsi të një objekti hotelerik në lagjen blok 70 në Tetov, në të cilin ai ka punuar, ka qenë i sulmuar fizikisht nga 65 vjeçari A.M. nga Tetova. Personi i denoncuar A.M., i cili dukshëm ka qenë në gjendje të alkolizuar, është siguruar dhe shoqëruar në polici dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, do të përgatitet edhe parashtres adekuate. 29 vjeçaria nga Gostivari mbrëm në ora 20 ka denoncuar së gjysmore më herët, në banesën e tyre në Gostivar ka qenë maltretuar fizikisht nga bashkëshorti i saj, 27 vjeç nga rrethina e Gostivarit, me të cilin nuk kanë pasur kurorë. Menjëherë pas denoncimit, personi është privuar nga liria dhe merren masat për zbardhjen e plot të rastit. Dje në ora 19:45 minuta, pjestarët e policisë kanë privuar nga liria 26 vjeçarin FD nga fshati Veshalle Tetovës, për shkak të dyshimeve se në mënyrë të paligjshme ka privuar nga liria të miturën nga fshati Sedlart se poshtme. Rast ky të cilin në ora 18:50 minuta e ka denoncuar me vajzës së mitur, punohet në zbardhjen e plot të rastit. Dje në ora 22 është denoncuar zjarri i cili është përhapur në veturën Peugeot 206 me targa të Tetovës, pronë e 62 vjeçarit SV nga Tetova. Është djegur pjesa e përparme e veturës e cila ka qenë parkuar përpara shtëpisë së pronarit në rrugën e Potokut në Tetov. Me intervenim të njësitit territorial kundër zjarreve në Tetov, zjarri për një kohë të shkurtër është lokalizuar, kurse inspektim në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme në Tetov.